Përsa e përket gjarjet shokuese që kanë ndodhur përmjetjeshme në kryeqytet, ka tronditur dhe qytetin e Përmetit, pasi siç dihet, viktimat kanë qenë banor të qytetit të Përmetit, vin nga Bënja, ku pas viteve 90 janë përqendruar kryesisht në qytetin e Përmetit, duke ndëruar disa herë banesa të cilët jetonin me qira. Ne kemi mundur të kontaktojmë me personat që kanë pasur djeni dhe njëni familjen e viktimave dhe më përqendruar pikërisht në tregun e këtij qyteti, ku Zhaneta bashkë me burrin e saj prej disa vitesh kanë ushtruar aktivitetin e tyre në tregun e këtij qyteti duke shitur rroba në këtë treg, ndërkohë sipas dëshmisë të përgjegjësisë së këtij tregu, ka qenë një person mjaft i dashur dhe mjaft i komunikueshëm me banorët, pasi vjen nga një familje me gjendje të vështirë ekonomike, çka i ka detyruar edhe bashortin e saj, i cili ka vuajtur dhe ka probleme të shëndetit mendor, ka qenë invalid, nuk ka mundur dot ta përballoj dot situatën e krijuar duke hedhur nga kati i 5-tin pallat të qytetit në Përmet. Atëherë, Orges, që ta sqarojmë pak, Orges. Krye familjari Luk Josifi ka vrar veten duke u hedhur nga kati i 5 i pallatit në Përmet. Por jo për arsye fetare apo indoktrinimi, por për arsye të vështirësive të jetesës, vështirësive ekonomike dhe problemeve mendore, po më thua. Apo jo? Po, si pas informacioneve që kemi, nuk kanë qenë pjesë e Jehovait në qytetin e Përmetit, kanë qenë familje si që theksova me të ardhura të pakta ekonomike, duke munduar të tregtonin në këtë qytet, si pas dëshmive dhe kolegve të saj të cilët kanë punuar në këtë treg. Gjendja e vështirë ekonomike dhe mosdurimi gjendjes ekonomike dhe sëmundjes mendore që ka pasur bashkëshorti i saj ka detyruar që ky person të hidhet nga kati i 5-tin pallati në qytetin e Përmetit. Pas sa ngjarje, Zhaneta bashkë me dy vajzat është detyruar të transferohet në Tiranë. Po për të bërë Juli, unë të doja të lançonim edhe sinkronet e marra ka të dyja këto tregtare që janë në qytetin e Përmetit për detaje. Mirë, faleminderit Orgesi, dëgjojmë atëherë. Ka punuar këtu, kishte një bufë së mundë, e kishte së mundë. I dovi një fatkesi, dovi një buri, u rëzua në një palat, në palat, ja. Ka qënë, u kishte vruat, kishte dy vajta, shëmbëllove, duke u abitëm si kjo grua që i ndodhi kështu. Ka ajo një ditë. Këtu ka jetuar. Këtu ka jetuar. Po këtu me çfarë merreshin? Me tregëti. Këtu ishte rrobë. Po vetë ka qenë praktikante pesë jo vajt atëherë? Jo. Në Tiranë. Ka punuar vite më parë këtu. Një familje është kthyer të vuajtur, të hequr. Pati fatkeqësi se ju ashtu dhe i shoqi, se që pësoj, u vetë vrë, edhe në atë kohë ato u ngritën ikën në Tiranë. Po përsa, po përsa i përket fes, kanë qenë që këtu në Përmet? Nuk di. S'kam qëtëm për gjëra që s'di. Dhe ajo vetë ishte e përkushtuar për punë orin dhe gjithë ditën këtu, po t'ishte do lëviste. Nuk e di.